Është më mirë se gjithçka tjetër, por that happier the neighbors, që sa më i lumtur komshiu, aq më e lumtur shtëpia, diçka që pra komshi i lumtur, shtëpi e lumtur, diçka që ma ka mësuar gjyshja ime. Kështu që mos u kujdes vetëm për veten, por mendo edhe për fqinjin. Dhe nëse be sure that the neighbor is not starving po because then your celebration gëzon vet, po feston vet, atëherë sigurohu që fqinjit mos jetë duke vdekur urie, sepse pastaj i gjithë ky gëzim shkon për dreq. Ne kemi politika bashkëpunimi, dialogu, bashkëpunimi me të gjithë në rajon. Ndërkohë, me Serbinë, ndoshta nuk e dini ose tjerët e dinë, 68 vjet pas vizitës së fundit kemi shkuar. Dhe natyrisht kemi një problem me Serbinë, një problem të madh, që është Kosova. Kosovo, Apo Kosovo, siç i thonë këtu. Kosova është një problem, sepse për ne është një shtet në të drejtën e vet, jo vetëm për ne, por për shumicën e vendeve të BE-s, për Serbinë e për ndonjë vend tjetër, nuk është. Dhe është një problem i madh por or we would continue to ose stay back to back do të and to would continue to fuel vazhdonim të uh, rrinim me kokën pas e të ndiznim pakënaqësi, të ndiznim tensione, të ndiznim energji negative to do harm to ourself, to our dhe economy, të dëmtonim veten, ekonominë tonë, të ardhmen tonë, sepse jemi tregje shumë të vogla, kemi nevojë që të jemi të gjithë bashkë ose alternativa tjetër ishte të thoj, dëgjoni, nuk bijem dakord për këtë, por kjo nuk mund të na parandalojë të punojmë së bashku për shumë gjëra që bijem dakord. Bijem dakord që njerëzit, qytetarët tanë duhet të